Gjatë 24 orëve të kaluara, sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme në Tetov, në periudhën 17 nëntor, 18 nëntor, për mosmbajtjen e maskave mbrojtëse, gjysetë 133 personave, Tetov 64 dhe Gostivar 69, u janë lëshuar urdhëra pagese për kundërvajtje në përputhje me dekretin përkatës të qeverisë. Gjatë kësaj periudhe, nga Inspektorati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor në rajonin Tetov-Gostivar, janë përgatitur vendime të reja për izolim për 134 persona dhe 83 persona janë kryer kontrole ndaj 2001 personave me vendime të tilla dhe nuk janë konstatuar mos respektime të vendimeve. Mbrëm rrethorës 23:15 minuta në rrugën lokale në Pirok të Tetovës, efektivët e policisë të sektorit për punë të brendshme në Tetov kanë privuar nga liria personat BJ 31 vjeç dhe IA 30 vjeç nga Bukovina e Tetovës për arsye se gjatë kontrollit në veturën Volkswagen Golf 5 me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar personi BJ me të cilën ishte transportuar, është gjetur kokainë. Dy personat janë mbajtur në stacionin policor të Tetovës për pastrimin dhe dokumentimin e çështjes, pas së cilës kundër tyre do të ngrihet padije adekuate. Dje në ora 18:10 minuta në Gostivar, efektivët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov, departamenti punëve të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria personat AH 47 vjeç dhe AH 46 vjeç të dy nga Shkupi, të cilët më parë kishin qenë të raportuar se kanë kryer vjedhjen për shitorët të Gostivarit. Gjatë privimit nga liria, tek ata janë konfiskuar më tepër produkte të ndryshme të cilët buronin nga vjedhjet e raportuara. Dy qytetarët nga Shkupi, të cilët dyshohet si janë autorë edhe të disa vjedhjeve të tjera në zonën e Gostivarit, janë mbajtur në stacionin policor të Gostivarit. Çështja është duke u sqaruar dhe dokumentuar dhe do të përgatiten para shtresat adekuate.